Në rregull, shëtitës, ku do të shkojmë tani? E, ju jeni këtu. Ne jemi këtu. E shikon atë pikën e kuqe? Jemi ne pikërisht këtu. Edhe ai djali është atje. Përshëndetje. Oh, me sa duket do 3 ditë deri në daljen më të afërt. Kemi nevojë për furnizime. Po shkoj të marr për të ngrënë. Dy, të lutem. Dëshironi pak salcë mbretërore, zonjush? Jo, shoku im dhe unë i duam të thjeshta. Shëtitës, kush është? Një djalë i madh e i uritur. Je ti? Sigurisht që është. Pse ai është? Kaq i adhurueshëm? Nuk e di. Ai ishte duke shëtitur përreth krejt i vetmuar dhe kështu që unë mendoj se tani ne jemi një familje. Ta dua shumë, boronica ime kok grusht. Boro, çfarë? Shëtitës. Ky sigurisht nuk është as emri i tij, as i dikujt Mua tjetër. me të vërtet më duket si një boronicë kok grusht. Gjithsesi, duhet të jetë dikush që po kërkon për këtë voglush. Ah, ti ke shumë të drejtë. E dëgjon këtë, Boro, ne do të çojmë te familja jote, nuk është fantastike? Në rregull, jam e lumtur që ram dakord. Tani të kërkojmë për dy gjigant të shqetësuar. Në rregull atëherë, siguria e qendrës duhet të jetë në gjendje të na ndihmojë që të gjejmë njerëzit e tij. O jo. Më pëlqen lëpirëset. Ah, ah, ah. Um, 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 um. Hej Silvia, kush do ta kishte menduar se një fëmijë do t'i pëlqente kaq shumë karamelet? Shëtitës, duhet ta çojmë këtë fëmijë tek qendra e sigurisë të gjejë prindrit e vet. Kjo është ajo që po bëj. Mënyra më e mirë për të bërë që fëmijët të bëjnë atë që do ti është që t'i lini ata të bëjnë atë që duan ata. Të lutem, e di se cila është fjala më e rëndësishme për fëmijët? Jo. Dhe ata kanë nevojë që t'i thuash jo. Shumë. Silvia, nuk duhet t'i thuash kurrë jo një fëmije. I lëndon ndjenjat e tyre. Jo, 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 jo. O fëmijë keq. Jo. O, djali i mirë. Kaq ishte, po e marr unë situatën në dorë. Jo, ne duhet të shkojmë në qendrën e sigurisë tani, zotri. Oh, kokë fort, a? E pra di çfarë? Edhe unë jam kokë fort gjithashtu. Në rregull. Mirë, voglush, ti nuk po më lë asnjë mundësi tjetër. Ne nuk do të bëjmë kurrë fëmijë. Ne nuk jemi prindrit e tij. Oh. A nuk e ti i madhe dhe pak budala? Kjo është gjë shumë e mirë, Silvia. Ti po i jep atij atë që dëshiron, argëtuese. Unë po kënaqem shumë me ju të dy. O boronica ka grusht. Këtu. Peekaboo.